loveless your thoughts. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. Zoti i qejve dhe i tokës. Allahu është Zoti i qejve dhe i tokës. Dhe i gjithçkaje që ndodhen ndërmjet tyre. Mëshirploti. Pak më përpara Allahu i Lartësuar ka përmendur mirësitë e xhennetit. Dhe ka thënë se ato janë janë mirësi, janë dhurat nga Zoti yt, një dhurat e mjaftueshme për banorët e xhennetit. Ato janë dhurat nga Zoti i qiejve dhe i tokës dhe i gjithçkaje që gjenden ndërmjet tyre, i cili është mëshirëplot. Allahu është Zoti i qiejve dhe i tokës. A i ka krijuar qiejt dhe tokën, a i sundon gjithçka, dhe a i rregullon punët e gjithësisë. A i vepron në gjithësisë si të dëshiroj. Ar-Rahmani. Allahu është mëshirëplot. A i ka përfshirë gjithçka me mëshirën e ti. Thotë Allahu në Kur'an, wa rahmeti wasi'at kulli shay. Mëshira ime ka përfshirë gjithçka. La yamlikuna minhu khitaba. Krijesat nuk munden t'i flasin Allahu subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit pa lejen e tij. Nuk mund t'i drejtohen Allahu në ditën e gjykimit për ndonjë kërkesë pa lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dita e gjykimit është një ditë e madhe. Askush nuk flet atë ditë. Askush nuk mund të filloj të bëjë një kërkesë Allahut pa dhënë leje Allahu subhanahu wa ta'ala. La yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffa. La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Ditën kur do të çohet meleku Xhibril dhe melajket do të jenë në rreshta, do të jenë të rreshtuar. Ar-ruh është Xhibrili alayhi salatu wasalam. Yawma yaqumu ar-ruhu, ditën kur do të çohet meleku Xhibril. Meleku Xhibril është kreu i melajkeve. Është më i miri melajkeve. Është meleku që u ka sjell shpalljen të dërguarve të Allahut. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam këtë melek e ka parë dy herë në formën e tij reale. I kishte 600 krah, domethënë flatra. Dhe kishte bllokuar horizontin. Allahu thot ditën kur do të çohet ar-ruh Xhibrili, kreu me lajkeve. Dhe me lajke të rreshtuar, saffen të rreshtuar. La yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu. Wa qala sawaba. Në atë ditë nuk do të flasin vetëm se ata të cilët i lejon Rahmani mëshirëploti dhe që thot fjalë të vërteta. Në atë ditë nuk do të flasin vetëm ata që i lejon Rahmani mëshirëploti dhe thon fjalë të vërteta, të sakta. Askush nuk mund të ndërmjetësoj në ditën e gjykimit pa lejen e Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu i Lartësuar ka përdhën leje për të ndërmjetësuar vetëm për ata me cilët është i kënaqur. Dhalika al-yawmul haqq. Ajo ditë është dita e vërtet. Ajo ditë do të ndodhë pa tjetër, pa diskutim. Femen sha e tëkha dhe ila rabbihi ma aba. Kush dëshiron me rrugën e këthimit të egzotit ti.
kush dëshiron të shpëtoj nga tmerret e ditës së gjykimit, nga dënimi i zjarrit të xhehenemit, le të marrë rrugën e kthimit për tek Zoti i tij, me teube dhe me punë të mira. Inna anzarnakum azaban qariba. Ne ju kemi paralajmëruar një dënim të afërt. Ky dënim është dënimi i ditës së gjykimit, dënimi i zjarrit të xhehenemit. Ai është i afërt, se kiameti është afër. Dhe dita e gjykimit është afër. Dhe momenti ku njerëzit do të shohin zjarrin e xhehenemit është afër. Çdo gjë që do të vijë është afër. Ndërsa ai që ka shkuar, ai është larg, sepse nuk kthehet më. Kështu që Allahu i lartësuar në këtë ajet e përshkruan dënimin e zjarrit të xhehenemit, dënimin e ditës gjykimit si të afërt. Inna anzarnakum azaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu. Ditën kur njeriu do të shohë punët e mira që ka bërë dhe gjunahet që ka kryer. Ka me i pa të gjitha. Të gjitha do t'i ketë pranishme. Me legët shkruesit e shpallë, shkruesit e punëve, o ja kanë shkruar çdo gjë. Punët e mira dhe punët e këqija. Allahu thotë, wa wajadu ma amilu hadira. Dhe ata do t'i gjejnë të pranishme të gjitha punët që kanë bërë, qofshin të mira apo të këqija. O ja kulu në kafiru ja lejteni i kuntu të raba. Dhe në momentin kur do të shohin të merët e ditë gjykimit, kur do të përbalën me punët e tyre, kafirat do të thonë si kur t'ishim dhe. Kafirat do të thotë si kur t'isha dhe, të bëshja t'isha dhe. Dhe më thënë të mos ishe krijuar fare. Të mos se ekzistoja fare në dynja. Në këtë botë, përpiqen ta ruajnë jetën, të kënaqen me gjërat e kësaj bote, të ruajnë shëndetin, ndrojnë të jetojnë sa më gjatë. Ndërsa në hiret, kur të shohin të merret, kur të shohin dënimin, kur të shohin punët e këqija që kanë sjell, do të thonë sikur të ishim dhe. Disa nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kanë përmendur se kafirat kur të shohin kafshët të mbaroj gjykimi mes tyre edhe të bëhen dhe, do të dëshirojnë që të bëheshin dhe sikur se kafshët. Ky është një shpjegim tjetër. Dihet, është përmendur në hadithe të vërteta, se në ditën e gjykimit do të lahen haqit edhe ndërmjet kafshëve. Letu addun nel hukuka ila ehliha. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë një hadith të vërtet, do të shlyeni haqet dhe do të jepni hakun të drejtën gjithë se cilit, para se të vijë dita e gjykimit. Kur do të marrë hak kafsha shytë, nga kafsha me brirë. Në ditën e gjykimit, Allahu i lartësuar do vendos drejtsinë e plot. Do ringjallën kafshët, edhe do lahen edhe haqet mes kafshëve. Një nga urtësitë e ringjalljes së kafshëve dhe vendosjes së drejtësisë mes tyre është shfaqja e drejtësisë së plot. Ai sa dhe kafsha shyt, do të marr hak prej kafshës me brirë, domethënë baktia shyt do marr hak për baktis me brinj. Edhe pastaj Allahu Resulut do të thotë kafshëve bëhuni dhe. Do të shuhen kafshët gjithë të zhduken. Kafshët nuk kanë qenë të ngarkuara me përgjegjësi. Do ringjallen, Allahu do shfaq drejtsinë e plot. Dhe pastaj do bëhen dhe. Në momentin kur bëhen dhe kafshët, do të dëshiroj kafirë që të bëhe dhe njësoj sikur se kafshët. Por s'do jepet kjo mundësi. Kafirët do të shkojnë në zjarrin e xhehenemit, Allahu subhanahu wa ta'ala në ruajt për ti.
Allahu i Lartuar ka paralajmëruar prej dënimit të zjarrit të xhehenemit. Në ajet tjetër në Kur'an ka thënë fa andhartukum naran talazza. Ju kam paralajmëruar nga zjarri që flakron që ndizet. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i paralajmëron të shokët e tij dhe njerëzit i paralajmëron nga zjarri i xhehenemit. Dhe një herë në minber e ka ngritur zërin. Duke u thënë shokëve të tij en dhartukum nar. Ju kam paralajmëruar nga dënimi i zjarrit të xhehenemit, ajsa zëri i profetit u djua në treg. Kështu përmendet në hadith. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala të na ruaj nga tmerrat e ditës gjykimit, të na ruaj nga zjarri i xhehenemit, të na bëj prej xhenetnive, alhamdulillah rabbil alamin. Allahu shpëbleft.